e papritur. Lediana merë për krajhen e madhe nga Arjankonomin në lidhje me historin që ka me Mevlanin. Ndarja e dy ish konkurentve, Lediana dhe Mevlan bëri gjiron e rjetit pak ditë më parë. Mevlani tha: "Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment." Se Lediana i ka bërë blok, pasi ai dhe Antonella kanë qëndruar për pak çaste bashkë gjatë festës që u organizua ditë më parë. Megjithatë, ai u shpreh se problemi mes tyre ka nisur dhe më parë. Lediana ka reaguar ashpër ndaj Mevlanit, madje tha se kënga që ai ka shkruar për të ka një histori tjetër, por pa zbuluar se për çfarë bëhet fjalë. E në rrjedhim të këtyre debateve, opinionisti Arjankonomi i ka lënë një koment ditën e sot me Ledianës në Instagram ku i shkruam: "Ti meriton shumë më tepër se një këngë." Koment ky që shumë fansa e kanë nënkuptuar si mbështetje për Ledianën në ngjarjet e ndodhura së fundmi. Ky koment nuk i ka shpëtuar asnjë konkurrente, e cila i ka shkruar: "Un e vlerësoj, sidomos e thënë nga ty, Arjan. Jam bërë për ca këshilla këto ditë."